Përshëndetje të gjithëve, gjithë juve që jeni para ekranit të televizorit, jeni me televizionin duke gjini dhe do të shoqëroheni me emisionin e fundit për vitin 2018 histori suksesi. Do të kemi në këtë emision një personazh shumë të dashur, sidomos për komunitetin e artistëve, sidomos për këngëtarët, me që është kompozitor, është orkestrues. I dashur për shkak të natyrës së tij të thjeshtë, të afërt, po mbi gjitha e vlerësojnë si profesionist të vërtet. Ka vite që merret me këtë profesion, është maestro Florent Boshnjaku. Florenti do të tregoj në këtë pjesë të parë të këtij emisioni diçka rreth jetës së tij edhe si fëmijë, po edhe është marrë dikush nga familja me muzikën më herët. Gjithashtu tregon edhe për origjinën e tij. Kur ka kaluar nga qyteti i tij lindjes në Prishtinë e kështu me radhë. Gjithçka në këtë pjesë të parë të historisë suksesi. Nga është me origjinë Florenti? Unë jam me origjinë nga... është shumë interesant kur flasë në fakt për prikajt jam e qka jam. Me origjinë jam nga Gjakova, jam i lindën në Gjakov. Pastaj kemi ardhe në Prishtinë, ma ndej ku me emigru në shtetet e bashkume të Amerikës, ma ndej prap jam këthy me jetu një pjesë të kohë se jetoj këtu. Kështu që kur të më pyt dikush prikajt je, zdiazve që kam i thonë. Dhe me dhonë gjatë jetës sa pasoshi është ndru dhe përshka klutnave dhe problemeve që i kun pas një dit i kun gje, do të thotë janë në pytje me siguri dikon një qashtë pasaporta. Dhe me dhonë kemi jetu në pështete, praktikisht prej shpërbamjes të Jugoslavise, ku ta di une, deri sot që kemi shtetin e Kosovës që egzojmë edhe këtë shtetësi, po sinqerisht mu i me thonë që i prikajt jam prej këti planetit, që ato e di. Si shte fëmiria juaj? Fëmiria ime ka qenë muzik, edhe indjeri baba, a i gjithmonë ka shku ma bleke një top ose diqka, dhe ke dil ljallia me lujt në i futbol ose diqka. Unë e prap me fisharmonik, dhe më të tonë, se kom fillu shumë heret me fisharmonik, edhe nuk i shans, ose kur dilësha me lujt futbol, gjithmonë kom qenë portjerë, se s'kom vrapu. Ka qenë ma e leda me qenë portjerë. Po, thjesht e maj edhe fëminia ka qenë për plot muzik, për fatë mirë, edhe në familjen time, muzika ka qenë diçka që na ka për cilë, ende na për cilë praktikisht, deri në momentin që edhe pasta jo martu, edhe që edhe gruja është me profesion, është me muzikë, kështu që nga ka ndërlidhë, gjithmonë e njetëm ka ndërlidhë në faktë muzika. Po si do mësë në femini, normalisht ka qenë e theksu me shumë aja dëshira për me o marrë me muzikë. Me qëfar janë marrë prindrit tuaj? Prindrit e mi, fillimisht kanë qenë mësus, edhe pastaj, kur kanë migru, kur kanë ardhe në Prishtinë, baba ka punu në fakultet filologjikë, ndërsa nona ma vonë ka punu, ka qenë një dyqan një e artarisë Zlatan e Celje ka qenë në atë kohë kompanije e Slovenve, e cila për fatë keqë ma vonë është mbyllë për shkak të lashëve, kur kanë fillu luftrat e kutadione, edhe pas asaj, do me thonë, nona vetë ka dalën pension, baba më ka vdek mo shumë tre, ka vdek 52 vjeqare, dhe si vjetë, do me thonë, është dikon 31 vite, po jo dikon, po jenë 31 vite, faktikisht që ka vdek, nuk ka pas mundësi me shiju jetën e vetë që e një vetën, unë personalisht e ndi vetën, pakës jo që e ndi vetën keshë normalisht që e hu, po sinqerisht kur e hu njeri prindin nuk është e letë, sidomos në atë moshë mirë, po kur je i ri edhe nuk e shijon jetën s'paku deri me një moshë saktume, mendoj që është shumë e katimaf. Është marrë dikush nga paraardhësit e tu me muzikë? Jo në mënyrë profesionale, me thonë. Më duket që se cila familje në Gjakov kanë dëshirë muzikën. Edhe familja ime, pra baba e ndjeri, ka luajtur në gitare akustike. Edhe ka pasë shumë dëshirë. Edhe një repertoar të madhë këngëve, unë e kumë sunë fakt prej babës. Po flasë muzikë populore, kanë vjetra që kanë qenë qytetare, ku ta dione. Mandej, ka qenë një periudhë interesant me familjen e Nezafet e Shalës, sepse dhe ata gjithë kanë qenë me muzikë, edhe kemi jetu
kemi jetu shumë afër këtu në Prishtinë. Edhe kemi pas disa vikende kur jemi mbledh edhe kemi bë muzikë gjithë natën për çef. Ka qenë periudhë shumë interesante, shumë e mirë. Do të thonë, jo në formë profesionale, dikush që është marrë në shtëpi, po kreta e rreth i njerëzve, ku ta di, unë gjithmonë më ka përcjell ta quaj ashtu muzika, edhe gjithmonë për fat mirë, ku më pas afër me e njerëz që kanë ndesht muzikën e mirë, edhe kanë dëgjuese edhe kanë luajtur muzikë të mirë. Kështu që kam qenë në shumë fat. Kur e ke lënë Gjakovën për Prishtinën? Unë kom qenë në moshë 4-vjeçare kur kemi migru, do me thonë, në Prishtinë. Ne kemi ardhë për të mirë, me thonë. Është vendosë me Leon Gjakovën, komplet familja më ardhë me jetu në Prishtinë. Mendoj që ka qenë shumë diçka që lume për arsye të shkollimit edhe shumë sendeve tjera. Do me thonë, është shiku perspektiva shumë ma heret prej prindve të mi, cilë kanë vendosë me nasjel qëthmive, edhe normalisht që është pagu, me thonë, a i mundi të në kuptimin asaj që edhe vla dhe motrat kanë prosperu me familjet e të në dhe kanë jetë për para. A ke shprehur aftësi muzikore dhe në shkollë filore dhe të mesme? Po mendoj une me instrument praktikisht kom fillu me fisharmoniken herën e parë, kur im njoftu me fisharmonika që e në moshën 6-vjeçare, sepse motra ime ka lujt fisharmonike dhe e ku marë, mu ka duke interesant. Që ka po ndodhet edhe ma dhe e ja ku njës me lujt, e në atë moshtre edhe në shkollën fillore, me një herë ku fillu me lujt, dhe me thonë prej klasës të partë, prej moshës 7-vjeçare, veç kom qeni shumë i lidhën me instrument muzikor. Dhe normalisht edhe në fakt në shkollën e fillore kom shku në qendrën e pionerve që ka ekzistu në atë kohë, Prishtinë. Edhe aty ku më kalu edhe ka qenë një përvoje jashtëzakonshme, deri ndoshta një moshë dikun 17 vjeçare. Edhe kur jom rritë, ende kom qenë pjesë asaj. Edhe pse mandej ka qenë interesant ata dhe na jepshin një pagesë kundrejt asaj që mandej ne punojshim rreth qendrës edhe fëmijëve tjerë. Kemi pas shumë festivale, dhe më thonë, në si thmi, ku më pas fat, dhe ku më përmend disa herë, ku më thonë publikisht, nështë ta ka qenë një kohë ku kemi pas mundësi me shku prej Ljubljanës e deri poshtë në për festivale. Kemi njoftu shumë kulturat e ndryshme, ku më njoftu muzikantë të ndryshme, ku më pas rast me bo muzikme, me shumë muzicien të për të mirë, e në ato ishtë teritore, deri sa të është fështirë, diku shirime me shiju një jetë tjilë. Po flasë për shkak izolimit që e kemi. Florenti është një profesionist i vërtet. Ai ka studiuar për inxhinieri zëri në New York, ka ndjekur edhe të tjera studime në Londër, kështu që një shkollim superior shumë i rëndësishëm në dy shtete të fuqishme me universitete të fuqishme në mbar globin. Për këtë eksperiencë, për këtë periudhë të jetës, do flasë në vazhdim përveç se për gjëra të tjera. Keni studiuar në New York për Sound Engineering. Si u bë të shkonit në New York për studime? New York, fillimisht kom qenë në vitin 1993, kemi qenë me grupin Besnikët. Edhe momentin e parqëve që kom shkel në Amerikë, kom thonë kjo vend është për mua. Edhe thjesht kom ranë dashni me Amerikën, me një fjalë, stili jetës, edhe në atë moshë rock'n'roll, kretë ka qenë rock'n'roll. Edhe jeta edhe çdo sen tjetër. Edhe kur praktikisht shkon me një vend që e ki pas ondërës, fillimisht për shkak muzikës, edhe eshe atë stilin e jetës, edhe eshe ku do që hinë me një hapsin t'ilë, edhe gjithmonë më ka pas metën zemër. Po përshka kërëthanave familjare, më ka deshtë më këthy në Kosovë, ju më këthy. Edhe pastaj, pas luftës, pasi që është kryu në fakt, pasi që në kryu në bombardimet, kum shku në Amerikë, kum jetu me vite, pastaj gjatë asaj periude ju mundu edhe
me kryat andrën teme, me thonë, që thjesht me mësu diçka ma shumë se qatë sa kemi ditë, edhe sa kanë qenë mundësit e në këtë hapsinë, sepse s'kemi pas shkolla tila, ose mundësit tila për me realizu një andrë tilë. Ajo andrë më ka realizu në New York, jo veç ajo, po edhe shumë andrë atjera. Dhe jam i lumtën edhe praktikisht ende jam i lidhen shumë me Amerikën në së cilin aspekt. Keni marrë mësime për Sound Production në Londër në vitin 1996. Si ishte kjo eksperiencë? Po ka qenë edhe jo interesant, sepse prapë po themë, në atë periudhë ku kemi qenë praktikisht të shtypun edhe të privum prej shumë seneve, edhe një gjenerat e imja, sidomos, kur ka qenë koha të themë ma mirë e shkollimit, apo e realizimit asaj, fillimit e realizimit profesional mrenda për mrenda, se cilit person me ndejën atë kohë, ka qenë shumë e fështirë me realizu diçka që ti ki pas ondrës e që ki pas dëshirë. Kua ka hecë, do me thonë, këtu kanë qenë mundësit e dim qka kemi kalu. Unë prapë kure mendoj që ka shumë njerë gjatë asaj periude që kanë hupë shumë ma shumë se shumica, kanë hupë ndoshta në luftë edhe ma dashnit e tëne. Për shkak luftës, ne kemi shumë, mendoj që shumë shpeshe e harrojmë që ne kemi kalu në luftë, jo vetëm në luftë, po dhe para luftës kemi kalu në një represion ashtë madhë. Kështu që ajo në ka shregullu si shoqnimi, me thonë. Dhe krejt ato andra jemi mundu, personalisht jemi mundu me i realizu me gjitha forcat ato se cilin mundësi që më garë. Për shembull, edhe mundësi anë Londër ka qenë për mu si ku ta di une, si sot ku me ditë me shku në hanë. Po mendoj, sincerisht, po thonë diçka e madhe, një realizimi asaj, unë si thmi, momentin e se ka ma heret, ku më pas dëshirë dhe dëshira edhe andra ime ka qenë muzika, kur gjo më shumë se qaqë. Kështu që se cila mundësi që mu ka dhonë një mundu me e shfridzu, saj përket ta qoj edhe një shkollimit qofta edhe një mujor qoftë ma i gjatë, sa është me nësi thjesht me thith informata dhe me mësu diçka që ka ndodhë rrëth produksionit edhe sidomos muzikës moderne në botë. Keni qenë antar i grupit hit të viteve të 90-ta, grupit Oda. Çfarë roli keni pas në themelimin e grupit dhe zhvillimin e aktiviteteve të grupit? Jam pëlqej, grupi hit, qëllimi ka qenë me bo hite. Me Oden, në fakt, ne kemi fillu me Dugin, kemi fillu grupin Horizonti, në mes të viteve të 80-ta, dhe kemi pas incizimet e para në Radio Prishtinë në atë kohë, di e në ato kongi, ku më përsëri disa jarë dhe si informat. Mirë po, prej asaj periude më ndej Dugi me Labin kanë migru, kanë shku në Londër. Dhe me Labin kanë pas band tjetër, i cili është quajtur fillimi i fundit në vitet e 80-ta. Njëjtë grup tepër i mirë edhe i suksesshëm në atë kohë. Edhe i dashur shumë për publikun në atë kohë. Mirë po mandej këta kanë migru në Londër. Kur kanë migru në Londër, ata kanë formu në Londër grupin Oda. Unë kom qenë në Prishtinë, tu u marrë me telashe të Kosovës. Dhe normalisht tu u marrë me muzikë, mirë po ata kanë kriju grupin Oda, kanë bu albumin e parë në Londër. Pastaj, kur ju në këthy në Prishtinë prapë, kemi vazhdu me grupin Oda. Ka qenë diqysh një lidhja natyrshme për arsye edhe qëshnisë edhe çdo sendi që kemi pas edhe lidhjes muzikore që kemi pas. Mandej momentin që jënë këthyjnë Prishtinë, kemi fillu me koncerte, me shumë sende edhe kemi bo dhe albumin e dyti, cili është quhet 1999. Cili praktikisht është publiku jo në kohët mirë dhe ndoshta ka shumë kongë bukra, po cilat kanë kalu, ndoshta edhe pa undëgju shumë për arsye të telasheve, luftës normalisht. Dhe kemi vazhdu edhe tutje, mirë po praktikisht jemi shpërndarë gjithë në përbot, mandej angazhime se cili edhe ka mos themu shu, po thjesht nuk kemi pas energji me bo diçka zbashku. Do shta herën e fundit, kur ka qenë koncerti këtu i Dua Lipës, ka dal Oda, po ka qenë Oda me muzicianë tjerë. Nuk ka qenë bendi, në fakt, me cilin kemi punu shumë gjatë për arsy, pra po thamë të obligimeve edhe kjo ka qenë arsyja. Kur keni filluar të mereni më intenzivisht me kompozim dhe orkestrim të këngve?
Po unë praktikisht me incizime kum fillu në mes viteve të dheta. Në Radio Prishtine në atërshme kemi fillu, si që përmenda, me rock bandet e parat cilat i kum pas. Edhe pastaj u kum bashkan gjitë grupit i liret në atë kohë kanë qenë shumë grupi popularizu. Kanë qenë, me thonë, rock band dërmat njoftën atë në Kosovës, në Shqiptari, që ka i kemi pas. Me të cilët e kum punu, kum qenë pjesë e albumit në fakt, Zgjo Kosovë, cili është ka qenë albumi i fundit e në fakt që është punu në Radio Prishtinë. Mandej, në vitin 1990 kemi punu, kom qenë pjesë e asaj punës, do me thonë, me në gjatë Maculin e kemi bo albumi Zgjo, në falë, Kosovës. Është albumi i në gjatët, i cili është me shumë instrumentalet bukura. Dhe praktikisht aty kanë qenë, me thonë, prej ati albumit kanë qenë fillimet e minja të para, kur ja kum nisë me u marë ta quj ashtu me produksione dhe me punë autoriale. Pra prej vitit 1990 që i bjen praktikisht dikon 30 vite jemi të folë. Dhe pastaj në vitin 1993 i kum punu punë të para të mija të quj komplet autoriale, ku në faktin bo me këtë synth, cilin ende e mbaj në studio. Kjo është prej vitit 1993, dhe me thoni, i ka 25 vite, është i vjetër, që as vetë se di që është ndezet. Po, ka me majt deri sa talshon komplet. Dhe prej asaj kohë, do me thonë, kun fillu me shumë punë autoriale, shumë kangë të cilat kanë qenë njoftën atë kohë, prej Moj Bjondin me Sy të Zi, me grupin Besnik të albumi 8-2, është programu komplet, do me thonë, është orkestru. Viza C, Gilit ka qenë Beka, Vera 95, albumi ka qenë shumë i njohur në atë kohë. E shumë e shumë albume prej asaj kohë, dhe me thonë, praktikisht ka qenë ai viti 1993, ku kum startu, me thonë, ma shumë me punë të mija. E mbani mend këngën e parë hit, autor i së cilës jeni ju? Shumë njerëz më kanë pyet, edhe shumë njerëz më kanë thonë, nuk e di. Po e them prap, nuk e di sakt se cila këngë, dhe me thonë, ka qenë autoriale, sepse ka dhe shumë këngë cilat prap edhe në të dhejtat, po thamë, kur ju në punu, ose me grup, ose me diçka, ku ai inputi ka qenë, do shta edhe imi, ma i madhë, ose ma i vogël, po në qëpse edhe ajo në gjehet një pjesë autoriale, ose këngëve cilat kanë qenë të ndëgjume në atë kohë. Kështu që praktikisht nuk e di, me thonë, ose saksisht ma mirë, me thonë, nuk e di cila është ajo këngë cila është e para dhe cila është ndëgju, mirë po, e di që ka qenë shumë moti. Sa vështirë ka qenë të merresh me muzikë në vitet e 90-ta, në kohë të vështirë për ne, shqiptarët e Kosovës? Me qenë muzicianë gjithmonë është vështirë, jo vetëm Kosovë, është gjithmonë në botë me qenë muzicianë edhe me jetu prej muzikës. Unë ende e kësaj dite nuk e kuptoj si kom arritë, si vjetë, do me thonë, vitin që vjenë në fakt, e festoj 35 vjetorin që jam në muzikë, në kuptimin profesional, po flasë profesionale në ato që kum fillu me punë të para, me fitu prej muzikës. Do të thonë, vitin e arshëm bon 35 vite që unë jetoj prej muzikës, maj familje prej muzikës, edhe nuk u mendu që kaq, në fillim, do të thonë, unë qenë i ri që praktikisht kom jetu komplet prej muzikës. E kum ndesht edhe kum punu shumë, mirë po gjithmonë ka qenë një dilemë, a mundet me u jetu. Mirë po, kur gjatë kësaj periude nuk e më ka shku mendja me bo diçka tjetër, ose me mendu që unë i takoj një profesioni tjetër, ose një ku ta di një biznesi. Edhe e kupton, gjithmonë e kupton edhe rrugës që je i marrum prej Zotit për me bo këtë punë, kështu që ma mirë është me bo këtë punë se me bo diçka tjetër. Edhe e du shumë, edhe gjithmonë e kum desht, edhe bëjmë ende me shumë pasion, edhe bëjmë ende me shumë dëshirë. Edhe kjo është me siguri arsyeja pse ndoshta kom jetë kaq gjatë në këtë punë. Kompozitori Florent Boshnjaku është autori këngës Sus, këngës së famshme e cila ka përfaqësuar më së miri deri tani Shqipërinë në Eurovision me interpretuese Rona Nishleon. Si arriti deri te ky sukses, a e parandjente ose a e dinte se çfarë brumi po përgatiste për të korrur suksesin, tregon vet Florent Boshnjaku.
A vlerësoni se kënga Sus është suksesi juaj më i madh deri tani? Ajo ka qenë vazhdimësi e krejt punës cilën e kam bërë. Do të thonë, kënga Sus është bërë në vitin 2011, që praktikisht kanë qenë 25 vite e më shumë muzikë. Ka qenë vazhdimësi e asaj, kom pas o shumë shtirë, gjithmonë njerës thojnë o shumë shtirë me enda, se kanët janë si në 7000. Është e vërtet që nuk mundesh me nda është kjo ma mirë. Ka kangët cila ka një sukses ma të madhë, ose ka një sukses ma të vogël. Unë mendoj që kom pas te për kangë bukra dhe ma herët për arsy të mundësive cilat kanë qenë. Jo, thata, ka qenë e vështirë në 10-at. Absolutisht ka qenë e vështirë, sepse kemi qenë komplet izolum. Ende ndoshta jemi të izolum para botës, po tash është shumë më lehtë se kemi internet për atë arsye dhe mundësit për me publiku diçka të bukur është shumë më lehtë se çush ka qenë për shembull në 90-at. Në 90-at ka qenë e pa imagjinuar me kjo punë. Kënga Sus absolutisht e du, është këngë tepër e bukur, e interpretuar në mënyrë të mrekullueshme nga Rona. Po puna prapo thëm, suksesi i saj ka qenë momentin që na ka ardhur rasti, domethënë rasti para botës po flas ose në këtë rast në festival, është dëshmuar që ka cilësi. Mendoj që po nisna jo vetëm për këngëve të mia, unë mendoj që ka edhe shumë artistë tjerë që kanë punuar edhe më herët për arsye të rrethanave, ndoshta nuk kanë mujt me shiju ose me arrit një sukses, jo pse kvaliteti i punës tënde ka qenë në diskutim, po ose i diskutueshëm si kvaliteti i asaj se çka është punuar artistikisht. Po ka qenë thjesht rrethanat, koha që e ka pamundësu edhe shumë punë tjera ndoshta me pas një sukses tillë. Çfarë solli këtë sukses, perceptimi juaj i sakt se çfarë kërkon Eurovisioni? Absolutisht jo, po mendoj me këngën Sus asë një moment nuk është mendu Eurosong ose Eurovisioni. Asë nuk është mendu asë festivali e rëtëshësën kuptimin asaj me shku me e fitu. Edhe ka qenë shumë interesant se unë me Ronën kur kemi shku, neve në ka bo mas pari për shtypje që mas pari e kam pranu atë këngë, se kemi mendu që asë kam e pranu këngën si tilë. Dhe kur kemi shku në Shqipëri, kemi thonë edhe aty në drejtuesve që asë që jemi tu mendu edhe atë natë në fakt për finale, unë kom shku me një këmish me idenë që qona në mëzgjes prej hotelit, nista në Prishtinë, edhe këthena dhe natën e mirë, falemderit shumë. Ma ndej me nxezin tjetër, nuk ka desht me dal jashtë me e blenë një këmish tjetër për me shku në emision, sepse dhe me thonë, asë dikun atje mrapa nuk është mendu që fillimisht ka me u fitu festivali, jo për nëjë arsye, të dytë kemi besu shumë në kongë në Sus, po problemi ka qenë që e kemi ditë që nuk është një kongë ta quaj komerciale, ta është komerciale, shka është komerciale, kur është ndëgjot, edhe kjo është ndëgjot dhe kjo hynë në atë pjesë, po flasë e në ato nuk është diçka që e ka ndëgju, ka qenë shumë e veçantë, ka qenë shumë ndryshe, mirë po ajo veçantia, ajo ndryshe ka bu me siguria dhe suksesin e saj. Sidomos kur ka shku në Eurosong, vlerësimi ka qenë shumë më i madh se fillimisht që ka qenë në TNE. Ke qenë producent dhe antar jurie në festivalin e fund vitit në Shqipëri, sa e vështirë ishte? Po, unë e kumë thonë disa herë, po e përsëris, ne duhemi me qenë shumë falemderus për komplet festivalet apo komplet ato që ka Shqipëria neve në ka ofru gjatë viteve. Mundemi me hi në debat të asaj se jo e kanë bu me drejt, jo se kanë bu me drejt, jo ka është bu kështu, jo është bu ashtu. Po në fund ditës, kur nuk je kur gjo këtu, edhe ta ofran ndikush një mundësi, qëfare dhe qofta, ja, dush me qenë falemderus. Me punë, shumë njerës kanë arrit sukses edhe kanë arrit famë për mes atyre festivale dhe për mes mundësive të cilat i ka dhonë Shqipnia. Edhe duhemi me qenë falemderus për atë pjesë. Festivali Rëtëshës ka probleme? Po, ka probleme. Sa dush, gjithmonë ka pasë. Edhe me siguri kanë me vazhdu. Edhe dilemat e asaj se a është meritu, a është meritu. Unë kur nuk ku mendu, edhe gjithmonë kur ku më shku, ku marë pjesë disa herë në atë festival. Ka pasë zhgënime, ka pasë edhe fitore, ka pasë suksese. Kum qenë juri, kum qenë producent i festivalit. Një prej producentëve, në fakt, i festivalit.
jemi mundu gjithmonë, unë gjithmonë kom thonë, është shumë me rëndësi njeri më shku edhe me bo, sepse që ajo është që ka e kryon një artist. Unë thonë, ajo është një rëktim, është një proces, një rrugë. Nuk bota e mrenda natës, edhe në muzikë, nuk kanë muzikë ma i miri. Nuk mund është me thonë, hajde që rasti konkret, a është ma i mirë, a është ma i mirë Dua Lipa, Rita Ora. Ajo është veç një ignorant, më falë shprejhe, mundet me mendu ose me thonë një pytje tjilë. Dhe me thonë që se ti arrinë me gërvisht historinë e muzikës, ku do, këtu, në botë ose dikun, me lonë një gjurë, me lonë një shka mrapa, ti e ki krypë misionin tonë. E në formën që se ti atë gërvishtje e ki bo në formën cilën ti ki mendu, a shumë komerciale, ma pa komerciale, ma shumë artistike, a është diçka muzikë klasike, a është jazz, a është popullore, a është talava, hesa me rëndësi, bën çka dush, kërkon nuk i thot, bën e këto se bën ato, njeri vendos vetë, çka don me bo. Kështu që njeri duhet me qeni lumëtën me suksesin cilin e arrinë, edhe mos me mendu, po shkoj edhe po shkoj, du me marrë vendin e parë. Okej, okay, pe merë vendin e parë, e ma dhe qka, du me thonë, nuk është ajo në sport, ki vrapu 100 metra, ki shku i pari edhe u kry puna. Dhe me thonë, nuk të nevojitet, ajo në muzikë nuk të nevojitet. Edhe në kështu që gjithmonë ju mundu me ja u spjegu me njerët si të punë bashkëpunu, ju mundu me i bind, ose me i bind, thjesht me ja u spjegu koncepten që unë mendoj, edhe që mendoj që ashtu ka funksionu u kretë botë, edhe ende funksionon. Funksionon me ato që, do me thonë, thjesht me gjurëm, apo me punën cilin e le, sidomos në muzikë. Po ka njerët që jo shofin muzikën edhe në formë tjetër, kështu që edhe ata i kuptoj, po më dhej, se cili prapo thome bjen një vendim, qëfare me ndonë që është i drejt, që se cili ka drejt me bua të punë. Nëse do të kërkonim të kryoj një top 5 me këngët tua autoriale, si do i rëndisje? O shumë shtirë, sinqeresht o shumë shtirë, ka pas shumë punë bukra me vite, thash edhe punë të ma hershme, cilat ka njëherë kur im dëgjoj, cilat në të shtakum haru edhe që im punu, që kum pas dorë të them në njërën apo formën tjetër, sepse përveç kangëve të mija që i kam kompozu dhe orkestru, në kam orkestru edhe me qindra kangë të autorve tjerë, dhe me thonë me vite tana. Edhe ajo pjesë kur këthena nga një herë, është vullum shumë i madhi punës. Edhe e shef, do me thonë, ka pas shumë punë bukra, shumë shtirë me i dalu. Unë e thash para 2 minutave, qofse ki arrit diçka me lona dhe me bo diçka të bukur, ato flasin vetë. Do me thonë, jetë gjatësia asaj, ose kur publiku i ndëgjën edhe mas 10 viteve, ose ndëgjën një kangë mas 20 viteve, cilën ti në një forma po formën tjetër, ki qenë pjesë e suksesit asaj kangë. Sepse prapën fund ditës një kangë nuk bëhet vetë. Edhe në qofse këndon, po edhe në qofse e kompozon, po edhe në qofse e orkestra, apo në qofse e shkrum tekstin. Do me thonë, sepse është një grup i njerëz, ose një grup i punës e cili e kryon një kangë, ose suksesin asaj kangë. Do me thonë, mos ty, ma dhe detaje tjera ku janë deri të suksesi, deri të fundi i suksesit kangës. Mirë po, në fundi të sprapë qofse ka muzikë, ajo muzikë me siguri ka me unë dëgju gjithmonë. Edhe mas disa dekadave. Unë jam shumë i lumtur që kam jo një top 5, po kam një top shumë më të madh se aq, me shumë këngë të cilat ende dëgjohen, ende pëlqehen, të cilat ndoshta edhe kanë qenë në momente e kanë ndryshuar dhe bot kuptimin e asaj, sidomos në produksion, se si është thjesht me u zhvillu dhe me studje. Ajo, unë më i lumtur jam me ato se me thonë me kumi diçka. Cilat këngë i kryon më me dëshirë dhe me shpirt, baladat apo këngët ritmike? Është interesant, shumë këngëtarë vinë, mendojnë që unë jam mjeshtri baladave, i bëj ma bukur baladat se këngë ritmike. Unë mendoj që këngë ritmike i du shumë, e më pëlqenë shumë, po me shumë balada kanë qenë shumë sukseshme. Ndoshtë kjo është arsyeja dhe pse kanë ardhë njerëz dhe kanë kërku. Balada zakonisht edhe kërkuat, që këngëtari me qenë shumë ma i mirë, ma i sakt, edhe me pas një veçanti, sepse vjen shumë ma shumë me shprejhje, si zo. Qofse edhe në qofse është edhe një kongë shumë e thjesht, po prapë ajo veçantia vjen shumë e mpah në balad. Derin sa në kongë ritmike, mund është me bo qudina me produksion, kështu që nuk vrehet shumë edhe kvaliteti asaj, se
sa është këngëtari I mirë apo jo. Mundet më ndejmë më vrejt këngëtari, mundet me performancë në video, mundet atë pjesë muzikore me ngrit 20 herë më naltë kualitetin do shtatë këngës. Për arsye të performancës kur ti në fund e shese si projekt final me video, me vallëzim, me grim, me imazh, me ku ta di une. Do me thonë, ajo pjesë më ndejmë hynë më shumë në pjesën komerciale, me thonë. Se sa mundet ajo para publikut me dalë më bukur. Sa kohë ke qëndruar më së gjati në studio duke punuar? Para dy dite jo në studio, po me punë të kësaj kom qenë 20 orë. Ska ma larkë se dy ditë, do me thonë, praktikisht për I orës 10, kom punu djerë I nora, qashtë me nxezë kom qenë shpe. Nuk është hera parë që punoj me një orar t'il, ka shumë, më ndodhë, mos thëmë shpesh, po më ndodhë më rena viti disa herë në vjetë, në vitë, Në falni, ndodhë që me punu pak ma shumë se që duhet me punu. Por ka një herë, kur hynë shumë interesante, unë gjithmonë e thëmë, e kom një thanje, me thonë, kur hynë njeri në studio e din kur hynë, kur e ki terminin, kur del, nuk e din kur. Mundesh me dalë për 15 minuta, sepse si e disponun, ka shumë raste, ku në vjen dikush me këndu, edhe I thëmë, shkon shpese, pa lidhje jetu kënu, ose ka raste, kur I thëmë vetës, e ku mbo një punë cilin I ku mbo në dështa 10 orë, qonan me nxez njëjtë thënë qëfar kange pa lidhje, edhe e fshi, edhe nuk e vazhdoj tutje. Do me thonë, jam vetë kritik, po edhe në anën tjetër, bohët, gjdo sen bohët për hirtë asaj punë, sepse kanga kur delë është diçka që mbetet. Duhet me pas shumë kujdes. Tash kjo edhe orari nuk e caktan, nuk ka orar, me thonë, edhe unë nuk kam orar të punës, me thonë, që ja fillojnë këtë kohë, Nga një herë, filloj shumë herët, 7-8 më nxez, nga një herë filloj në 10 natës, edhe vazhdojnë tutje, nga një herë punoj një mujë pas një ndërpreje, edhe më ndeje bëj 2 avdit pushim, ose ndodhë nga një herë 2 mujë bëj pushim, sepse kam nevoj, me u shkëput komplet për kësaj pune. Do me tonë është punë cilë, është punë kreative me një fjallë, nuk është punë cilë ti mundesh me marë një thesë me speca, Mi matë, sa kile janë, me shqit, I merë paret, shkon shpe, të në të lumë të në. Nuk është punë t'ilë, do me dhonë është punë cila kërkon një qëtësi, e kërkon me qeni qëtë, kërkon koncentrim, kështu që orarë s'ka. Florentin vazhdim do flasë për dy elemente, nuk din qofë si është dhënë mundësia të flasë më herët për këto, po janë dy elemente të rëndësishme në muzikë dhe opinioni I ti, në atë se pëlqen më të e për zërat mashkullora apo femëror, dhe dyta sa përqind e estradës shqiptare, e këngëtarëve shqiptarë, si pas Florenti din të këndojnë vërtet. Ndjekim në vazhdim. Cila është arma juaj më e fortë në krimtari? Unë kum pas shumë fatë, e thashe në fillim të kësa interviste që kum shëtit shumë. Kum pa shumë e njëtë. Po që ka jam njëri majluntë në botë, kum pa shumë vende ku jetojnë shqiptartë. Dhe me thonë, kum shku në shumë vende, po jo vetëm në trojët këtu afer që I kemi shqiptare. Po edhe në përbotë. To janë isë prej Amerikës e diasporës ku do që I kemi. Ajo më kanë di mu. Ajo është arma ime, ma fort që unë e kun kuptu në thelb, e kun kuptu kulturën tonë, traditën tonë, e kun kuptu se njerës qka më të vërtet prej kajt kanë ardhë, qka ndëgjojnë, qka është ajo që njerës e ju bënë përshtypja, njerës vetan po flasë. Edhe e kun kuptu shumë herët këtë formë. Edhe ju mundu atë pjesë të me thonë, me balansu me ata qka unë e kun mendu, po njëtën në kohë thjeshtë edhe me ofru diçka publikut që normalisht se në fund ditës këngëtari po vjen e kërkon një këngë. Ai thot po unë e duni këngë, po në fund është publiku I cili vendos suksesin e këngës. Jo këngëtari, jo Florenti. Ne tash praktikisht dush me mendu ku I je tu ja servuat këngë. Sepse kur e punon një këngë shumicën e rasteve ajo këngë publikohet. Në momentin që publikohet, atëherë e keni publik. Në këtë rast e kemi një publik shqiptar. Atëherë normalisht që duhet me punu për shijen e publikut cilin e ke. Po normalisht u mundu me rrujt një standard edhe me luftu për një standard tjetër,
që jo domosdoshmërisht me ra në nivelin apo në standardin e secilit dëgjues i cili ndoshta ka një vesh komplet tjetër apo është i pëlqen diçka tjetër që dha ai ka drejt, mirë po prapë po them, unë ju mundu, domethënë me majt standardin tim, po në anën tjetër e kum kuptu se me cilin publik kam bajt. A është stresuese puna që bën? Po, stresuese është gjithmonë. Unë ju marrë përveç kësaj, ku ju marrë dhe me shumë festivale, ju marrë me shumë koncerte, ku kum qenë edhe producente dhe gjithmonë puna me njerës nuk është e letë. Sidomos në muzikë, sepse ne që mirëmi me muzikë e kemë e kemi egon pak ma theksume që është ashtu si është, të se cili njeri cili miret me punë kreative, jo vetëm me muzikë, por në përgjësi edhe artistat, aktorët, regjisorët, ku ta di une, është njëjtë. Jo vetëm sepse e ka ai një sende në kokë, ka mendu për atë arsye, ai është artist ose është njeri cili krijon muzikë ose krijon diçka tjetër. Tash mos me e pas atë koncept, mos me e pas, mos them atë ego, po mos me e pas atë ide normalisht që si s'kishe qenë njeri kreativ. Mirë po në anën tjetër, nga një herë është fështirë, nga një herë ka shumë ballafaqime, është fështirë me, ose dy njerëz kur, mos them, nuk elshojnë pe, po thjesht janë dy konceptet kundërta të cilat ndeshen edhe mandej kërkon bajegi energji dhe ku thjesht mas pari ajo situatë më shtensionu edhe mandej me shiku se si bëhet mas mirti. Sa ja ke dalë të ndjekësh trendet muzikore botërore? Për fat mirë e kam vajzën e madhe, e cila është mosh tash vesht gatit e adoleshencës, edhe ajo praktikisht ma bombardon kokën me informata që ka del e re, sepse ka moshën që i pëlqen, edhe ajo i pëlqen muzika shumë, edhe këndon edhe miret me muzikë. Ajo më bombardon me informata të asaj se çka praktikisht. Mirë po nga një herë, edhe unë e mahniti ato edhe pse i ka 14 vjetë, se çka ka të re, edhe aso i bon shumë përshtyvje, sepse normalisht e për cjeli, edhe ku ndëgjoj muzikë, mas shumë ti ndëgjoj të vëzit, dhe me thonë në atë periud. Unë e kum pas një veti shumë ma heret, para se më martu, ku ndëgju muzikë natën, kur kum ra me fjetë, ku më lëshu muzikë. Deri sa si më martu, edhe, po, ma ndëj s'ka muzikë. Kështu që, po, tash edhe une, me bo natën me ndëgju muzikën pengan. Po, ka qenë po flasë me vite, diri një moshë, mes në doshta njëzjetave, vëndë njëzjetave. Nuk ku mujtë me fjetë, po flasë të natën, pa lëshu pak muzikë. Edhe në kështu që e për cili, ende, edhe pse të nditën, doshta rri 10 orë në studio, prapë kam dëshirë me ndëgju di shka të bukër edhe për cili që ka delë, i për cili kretë rendet e për cili komplet që ka delë, po më nej komplet, sa mundem e për cili. Në preferencën tënde janë më tepër zërat femror apo mashkullor shqiptar? Të dy zonat, në qëfës është një zoj bukur, nuk është diçka që thjesht duhet me qenë femen ose duhet me qenë mashkull. Një zoj bukur është një zoj bukur. Dhe me thonë, kum pas fat, sincerisht po thonë, kum pas fat, dhe jam shumë falemderus për krejtë ata njerë cilë kanë ardhë në studio, ma kanë dhonë besimin, ato që ata kanë menu, që ka kanë pas dëshirë, edhe ende vinë, edhe vinë shumë tri. Ata kanë një andër, sidomos trit. Edhe vinë të unë në studio dhe kanë atë vullnetin, dëshiren me i dhonë gjitha për me mri diçka, për me bo prej kvalitetit cilin e kanë. Unë ju mundu me ju ndihmu dhe jam i lumtën që shumë prej tënë kanë arritë sukses. Çfarë të kanë mësuar gjithë këto vite karrierë? Çka më kanë mësu? Thjeshtë më kanë mësu se si jetohet. Me një fjalë, do me thonë, praktikisht kërë këmë shku, një sen më kanë thonë edhe në Amerikë shokë të mi, kërë këmë shku në Amerikë, kemi shku me një qantë, me kur gjëheq, si shumë njerës tjerë, kemi hupë shumë sene, ose i kemi hupë gjitha ndoshta në luftë. Edhe aty një ka bu shumë përshtypje për çfarë periudhe kohore të shkurt, është rregullu edhe standardi jetës, jo vetëm në formën ekonomike, po edhe koncepti, do me thonë, për me shku tutje, ju ka bu shumë përshtypje. Do me thonë, thjesht muzika më ka ndihmu me u gjindë prej situatave ku praktikisht mund është me i hup kretë, ose mund është me i pas kretë, ose si menagjohet, në përgjithësi si menagjohet në senet e njetë. Unë pas përvoj si thmi, aja më ka ndihmu shumë, po gjithë kjo përvojë, sinqerisht, çka më ka ndihmu
është që edhe unë kam u ndihmu, edhe mi thonë, jo vetëm fëmijëve, po me siguri edhe gjeneratave të reja, edhe sidomos vinë shumë të ri. Mundona mi u shpjegu ose mi u tregu përvojat e mira që ata me e pas ma letë nesër. Sa përqind e komplete stradës shqiptare din vërtet të këndojnë? Sa përqind, ma mirë mi, ku në qëse i pyjtë tonë është 100%, sepse ata janë këngëtarë, absolutisht. Do me thonë 100% din me kënu, si mba standardit, sepse kanë emërtimin të cilin e gëzojnë, janë këngëtarë. Sa për një me din, ose kanë dëshirë me marë me muzikë për arsynë e këndimit, është dështëta 50-50. Mirë po, une e thashë edhe ma heret, ka shumë njerë që i hinë muzikës edhe për arsy tjera. Për arsy komerciale, do me thonë, thjesht për me përfitu për e saj, që ku gjotë keqe nuk ka. E me ndonë, do me fitu, shumë mirë, falem dirit shumë, ka sukses, super. Po është një pjesë e cila ka pasion. Do me thonë edhe donë edhe ka kvalitetin edhe i përkushtohet me kretë qenjen asaj pune. Do me thonë, kjo është dalimi. Po, ka njerës që cilët janë komercial, cilë punojnë, edhe pse s'kanë kvalitet, punojnë 50 herë ma shumë se këta që kanë kvalitet. Edhe po, sincerisht, edhe nuk mundesh tash këta me injëruat fakt, ose me thonë, okej, okay, se kjo s'po dika, kjo s'ko ka këngëtari ma i mirë, po, jo, më falë, kjo po punon shumë, po investon, po mundohet, do me thonë, po investon kohë e çdo sen, edhe pjesën materiale, për me arrit një sukses në tregun muzikor, shtu që unë të dy po alti respektoj njëjtë. Janë tri divat e muzikës botërore, tri shqiptare, Rita Ora, Dua Lipa dhe Era Istrefi. Dhe me cilën për këtyre, Florenti do donë dhe më tepër të kishte një bashkëpunim në të ardhmen, do të zbulojnë në vazhdim, do të kemi përveç kësaj edhe 6 pyetje të tjera në kuadër të pyetjeve të fundit për kompozitorin Florent Boshnjaku. Më me dëshirë do realizonit një këngë për Rita Oran, Dua Lipën apo Era Istrefin? Për të trijat, definitivisht për të trijat, sepse të trijat janë super artiste të mira, edhe mendoj që Era prej kësaj me e dalu prej Ritës edhe Duës, të cilat praktikisht e kanë një kompani, ose kompanit më të mdoja në botë, të cilat miren me publikim, me menagjim, me tjera. Era Istrefi ka pas një sukses prej Prishtinës, pastaj e ka bo kontratën ma sukseset që ka pas me kong. Erën e kemi ma afer, kështu që ta shofim e në të ardhmen me siguri, ose po shpresoj që kemi me pas në të një bashkëpunim, me në një anën prej trijave që i cekë. Lëviz shpesh nga Kosova në vende tjera, sidomos në SBA, ke edhe pasaport amerikane. A kemi diçka të bërbashkët me Amerikën dhe Amerikanët? Kur kun shku në Amerikë, edhe në fillim kur i kum pa njerëz të vrapu për më shku në punë, thosha çka dreshin kanë këta njerëz që po vrapojnë më shku në punë, mas një muaj edhe unë mas tyne të vrapu me ta. Amerika është kontinent në veti. Amerika ndryshon shumë edhe prej Evropës, në koncept, në stil jetës e në çdo sen tjetër. Tash unë ku kum jetu, unë kum jetu në New York. New York ku është i kret botën e kij, domethënë kret kulturat e botës që ekzistojnë e kij në atë qytet. New Yorku nuk është, edhe është kriju mandej një kulturë përgjithshme në New York, nuk është ndoshta pasqyra më e mirë, më thon, e asaj se çka përfaqëson Amerika në thelb. Çka kemi të përbashkët është që konceptin ndoshta kemi edhe ne, na pëlqen nëse flasim sidomos për muzikë. Për shembull, nëse e shohim njerëz në Kosovë, kretë gjithmonë syti kemi ka Amerika. Derisa pjesa tjetër mendojnë Evropë ose ku ta dijonë, ne gjithmonë kemi pas syt edhe muzikalisht ka Amerika çka ka ndodhur. Janë is prej bluzit e jazzit e muzikës moderne ku ta dijonë. Amerika me të vërtetë është komplet ndryshe. Mënyra jetës, koncepti jetës, çka mendojnë ata, çka kanë prioritare, na kemi sende prioritare tjera, na kemi demarkacionin, i kena vizat, dhe e thonë, e shërë në përrjetët sociale,
Domethënë, e shoh një shoqëni e ngarkume edhe për arsye të problemeve, jo pse është e ngarkume me dëshirë, po domethënë jetojmë në një vend ku kemi shumë probleme të cilat thjesht na hekin prej binarëve edhe seneve të cilat duhet mi vlerësojmë në jetë, edhe nuk i vlerësojmë, na kalojmë si kur gjë që edhe nuk i vrejmë, hiç nuk i vrejmë, as nuk i respektojmë, as se di, në Amerikë nuk ndodh kjo punë. Për çfarë arsye refuzoni të bashkëpunoni me ndonjë këngëtar apo këngëtare? Kum pas rast kur kum refuzo, ka raste ku ka këngëtar, ka njerëz që mendojnë që dinë me këndue dhe kum pas raste ku nuk kum punu, sepse për mu ka qenë pa kuptim me vazhdu tutje. Pse me hup kohë, pse me investu, pse duhet me u marrë domosdoshmërisht me muzikë. Ka ndodhur të njëjtit, ka shku tjetër këngë, kam bu këngë. Kanë thonë e Florenti pa lidhje, s'po dike kur gjo me bo. Po unë me ndoj ashtu, kum pas asi raste, do me thonë. Kjo është arsyja kryesore, nuk ka në arsy tjetër. Nuk më ka ndodh në këto vite, mos me punu për një arsy tjetër. Gjëja parë që do boje, po të ishe ministër i kulturës. Ju kisha rritë pagat kredve dhe jere. Nuk e di, do me thonë, është, nuk mundi me më hu që nuk është bo sepse është bo shumë. Ka një herë ne pikëqyrim se endet, po kemi dëshirë mrena natës me lëviz. Mirë, po kur po vjen të përgjithsia personale, gjithmonë njerëz mandej po hezitojnë. Edhe gjithmonë thotë jo, unë largohet. Do me thonë, shumë vështirë është me marë përgjithsin, po shumë letë është me folë për dikon që e ka përgjithsin. Çka kisha bënë si punë e parë, isha mundu këtë koncept me thonë, isha mundu me afru sa ma shumë njerëz. Edhe në qofse ajë dikush ka diçka me thonë, ose me ndonë, ose ka një ide, isha mundu që ata njerëz që e vlenë, ose që janë mrena kësaj punë, në kulturën, si do mas, në si cilën sferë, isha mundu me i thirë ma shpesh edhe qëfar do shqetsimi që kanë me ndëgju ma shumë. Sepse me ndoj kjo është mangësia, ndështë ta ma madhe që nuk ndëgjohemi, po nanën tjetër edhe njerëz nuk flasin. Flasin në Facebook, flasin në rrugë, flasin në kafe, po nuk flasin ku duhet me folë, ku duhet me ardhë komplet fjala, ku duhet mund ndëgju fjala. Kur vjen puna për mund ndëgju fjala, ai s'ka kohë se ka me shku në kafe me folë për mledhen cilë nuk ka qenë. Kështu që isha mundu këtë koncept pakës me ndryshu. Cili është pasioni më i madh që keni pas muzikës? Pasionin matë matë që kam që më pëlqen me të vërtet një periudë gjatë, më ka pëlqy me zi, thjesht me përgatit u shqem, më ka pëlqy në si ri edhe ndoshta për arsy edhe të asaj, kum jetu një periudë gjatë veç me nanën, do me thonë edhe qashtu kanë qenë kushtet e jetës e në atë aspekt rrethanat, do me thonë, që më kanë sill me më përgatit për jetë. Më ka pëlqy e ajo pjesë gjithë më shumë. Tash jam absolutisht jam demele në atë aspekt, edhe ankona shumë të gruja, edhe pse aja përgatit fenomenal, po prapë si pasion edhe ende e shikoj këtu kanalet me përgatitje të ushqimit e ku ta dijon, më pëlqen shumë. Nashta isha vu kuzhiner, mësve pasje e muzikante. A është momenti fundit që Kosova të lëviz për të ruajtur trashëgëminë vetë muzikore dhe si mund të bëhet kjo? Ne kemi thonë disa herë, se kom thonë veçone, jo vetëm në muzikë, po në përgjithësi, në kemi pas të lashe dhe në histori tonë, sepse histori në shumicën e rasteve nuk e kemi shkrujt, e kemi majtë nërmen, ose e kemi këndu. Ose nuk e kemi shkru, nuk e kemi rujt, nuk e kemi kultivu, ende nuk e bujmë atë punë. Unë e kom pas para një ave, në fakt, kom bisedu me Jane Sugarman, është etnomuzikologe cila ka studiu etnomuzikologjinë tonë shqiptare. Ma shumë se unë nuk umë taku dikon që ka studiu në thelbë muziken shqiptare, se një Amerikane, e cile edhe ka shkru libra, edhe është në proces të enciklopedisë, me shkru enciklopedinë për muziken moderne, ne ende nuk e kemi atë sen shkru. Ka grupe, ne po flasim intervjist, ndoshta këto intervjista mesin, po nuk e kemi shkru me dikon cilat kanë qenë grupet, sepse kur flasim për shemot për artë, gjithmonë të ne artë është muzika klasike. Artë është edhe lauta është artë, për atë arsye hub të lautën, nesër hub tjetër, nesër sendi tjetër e sendi tjetër. Nuk është artë vetëm muzika klasike. Në më thonë artë është edhe, po më dhe, muzika është edhe muzika komerciale, rock, qka dush në gjithë jam, në hip-hop. Në thonë, ajo duhet, ajo histori duhet me u shkru,
fillimisht. Duhet me u kultivu, unë e kumë thonë, për shembull ne kemi rastin e Basës Shaqë, një njeri cili është gjallë ende, i cili e ka një punë të ri. Dërsta që kjo pyetje që më tha ma herë, që kisha bu atë punë të ri, kisha këthin automatikisht në Muzej Nacional. Dhe me thonë, atë ambient, me herë vështë që kisha në gjitë një letër, edhe i kisha thonë, Basës Shaqë, ti mund është me hi me buqef, se a ishë pasjani tine, mirë po kjo është pronë e shtetit, për të cilën ti kimi kompenzu, po, kur vjen dikush në Prishtinë, me të pyet, për shembull, ka kemi shumë të huaj që kërkojnë vende interesante, aty si intereson me shku me hunger pasta. Edhe mi hunger në rukolla sallat. Po intereson me pa se ata e ka gjithkundën në botë. Nuk e ka një sen till, domethënë, ku është një kavall, si punohet një kavall, si punohet një okarin, një diçka, domethënë, e ato sendin ne i kemi pasur dhe i kemi. Nuk i rujmë, nuk i intereson kërkuja aja pjesë. Nuk i kultivojmë mas pari si qytet, sepse qyteti duhet me u mundu, ma ndihë me shku dhe deri në pjesën më të naltë, ku shteti duhet mu për kujdes për kretë këto sende. Mirë po mendoj që edhe nanën komerciale një qytet duhet me punu për me kultivu dhe me i rujtë. Edhe me thonë kjo është tradita, se që është qka në maran neve, së në maran banesa. Asë kjeri, me siguri që jo. Ku e gjeni inspirimin më të madhë për të krijuar? Ha, inspirimi ose ndoshta shumë njerëz edhe më pyesin çyshe çka bën prej kohë të merr çe punon i këngu se çka po dione. Mu që kam nevojitet është qetësia. Do të thonë nëse jam i qetë dhe jam rahat me çdo send, inspirimi më dhe vetë vjen. Është diçka që e ki ose nuk e ki, edhe e ndin, domethënë, prej shumë informatave, prej muzikës cilën e kam punuar me vite, prej asaj që kam dëgjoj, prej asaj që ka ngohet në përbot. Gjithmonë ju mundu me qenë sa më original, domethënë, ju mundu mos me marrë sendet gatshme edhe me kesh përdorë fillimisht, po ju mundu gjithmonë me bo vetë ose qka ku ta dione. Ka edhe plot punë cilat normalisht për shkak muzikës moderne që dush me marrë sempla ku ta dione, po prapë se prapë ju mundu me qenë sa ma originale në atë punë. Pra nuk ka diçka të veçantë që e bën ato që më inspiron, me thonë, inspiruse. Unë e thash parës për këtë arsye edhe levizi shumë, për këtë arsye edhe ka njëherë pushoj ma shumë. Sepse nevojitet thjesht me u shkëput prej rutinës, nuk guxon kjo me u kthy në rutinë. Momentin që kthehet në rutinë, faleminderit shumë. Do të thonë, thjesht është kjo shkëputja, kjo lëvizja, kjo që unë dal ende, do të thonë lëvizja dhe një pjesë ku ose ende e kaloj prapë në Amerikë. Ku shkon në Amerikë, automatikisht ajo hapsin të inspiron, të jap çat qetësinë, të jap një diçka tjetër. Edhe nëse kudo qoftë, po sidomos po flasim në Amerikë për mua personale. Shikues të televizionit Duka Gjeni, ky ishte emisioni i fundit histori suksesi për vitin 2018. Ne do të shihemi sërish bashk, përveç me reprizën e ditës së nesërme, po do të jemi me javën tjetër me histori suksesi. Data 3 janar 2019, emisioni i parë është një përmbledhje e më të mirave apo best of histori suksesi nga ora 22:40 minuta. Kështu që shihemi me datën 3 janar. Nga ora 22:40 në ekranin e televizionit Duka Gjeni.